Një natë gjatë dhe vështirë ishte ajo e mbrëmshmja për banorët në zonat e prekura nga tërmeti 5.3 balë të shkallës Richter i së shtunës në qytetin e Korçës. Më shumë se 230 njerëz kanë qëndruar jashtë. Ministria e Mbrojtjes ka thënë se atyre u është siguruar ushqim, ujë dhe shërbim shëndetësor. Emergjenca civile e njofton se 230 banor në Korçë, pjesa më e madhe në fshatin Floqë, e kanë kaluar natën jashtë në çadra, që u ngritën nga forcat e armatosura pas tërmetit që u regjistruan ndje, ndërsa lëkundjet ende vijojnë. Janë evidentuar 184 banesa të dëmtuara, 60% të cilave të pabanuara. 230 banor janë strehuar në çadrat kolektive të ngritura, 160 në Floqë, 40 në Vidov dhe 30 në Qafzez. Deri më tani raportohen për 8 gabina elektrike të dëmtuara nga tërmeti, njoftojnë emergjenca civile. Banorve ju është siguruar ushqim, ujë pishëm, krevate dhe batanie. Frika dhe paniku ndjehet në çdo familje në fshatin Floqë. Për pos ditës së djeshme ku u regjistruan mbi 20 lëkundje pas tërmetit 5.3 ballë, edhe sot kanë vijuar. Prej orës 00:35 minuta deri në orën 6:37 të mëngjesit janë regjistruar 10 lëkundje me magnitud deri në 3.5 ballë, duke shkaktuar frikë dhe panik te banorët në junglindje të vendit. Epiqendra e tërmetit është fshati Floqë. Mes banorëve të evakuuar ka shumë fëmijë dhe gra, madje edhe 7 zënë. Drejtori i përgjithshëm Haki Çako ishte dje me banorët që u prekën nga këto lëkundje, ku deklaroi angazhimin maksimal të institucioneve përkatëse.